Gjithmonë jam e nderuar që jam sot këtu me ju. Dhe është mu për faktin se unë sinqerisht e respektoj dhe vlerësoj këtë dhomë të nderuar, por nuk e kuptoj pse jemi sot ne këtu. Kosova nuk është një temë e re për këtë dhomë. For many people around the world, për shumë njerëz në botë, it was the late 90s, ishte lufta e viteve të 90-ta ajo që solli Kosovën në vëmendjen tuaj. Por lufta nuk është një përvojë e izoluar për popullin tim. Gjithsesi, kësaj lufte ka paraprirë vite të gjata të shtypjes, të segregacionit dhe shfrytëzimit, vitet kur neve u është mohuar të drejtat tona elementare. Nuk kemi pasur të drejtën të lexojmë dhe të shkruajmë në gjuhën tonë në shkolla dhe as të këndojmë këngë në rrugë. Vite të tëra dhe të qenit të heshtur me zhurmën shurdhuese të armëve të Serbisë. Vite këto të vujtjeve të rënda që përfunduan vetëm atëherë kur pararendësit e juaj të cilët ishin ullur këtu në këtë trojes dy dekada më parë më dhanë zë mua dhe popullit tim. Derisa ne po shënojmë 20 vjetorin e çlirimit të Kosovës, ne festojmë po ashtu edhe rolin e Kombeve të Bashkuara në Kosovë. Kur 1 milion refugjat po ktheheshin në shtëpit e tyre, ishin agjensit e UN-it aty në Kosovë, a që po prisnin për ta, që po ofronin mbështetjen e tyre. Vendi ynë u ngrit nga pluhuri i luftës dhe ishte pikrisht administrata e Kombeve të Bashkuar e cila na ndihmoi që të ngritemi. Gjatë gjithë këtyre viteve të administrimit të Kombeve të Bashkuara në Kosovë, kjo dhomë ka ofruar udhëzime dhe ka ndërmjetësuar debate të shëndetshme për Kosovën dhe të ardhmën e saj. Dhe ishte i dërguari special i Kombeve të Bashkuara, Marti Ahtisaari, i cili rekomandoi pavarësinë si status final për Kosovën. Dhe ishte me kërkesën e Serbisë që gjykata ndërkombëtare e drejtësisë solli vendimin qartësisht dhe pa asnjë dykumtësi se Kosova bartë të drejtën e vetë dhe barti të drejtën e vetë kur shpalli pavarësinë dhe se nuk ka shkelur asnjë të drejtën ndërkombëtare. Nuk kam nevojë t'ju përkujtoj se vendimi i kësaj gjykate është pranuar nga kuvendi nga Asambleja Përgjithshme e Kombeve të Bashkuara duke rekomanduar kështu edhe iniciimin e dialogut për normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë. Zonja dhe zotri, me gjitha këto fakte duke i marë parasysh, ju adresohem juve me korrektësi dhe nderë dhe them se seriozisht pse jemi mbledhur ne sot këtu dhe atë për herë të tretë për 4 muaj dhe prapo flasim për Kosovën. Është e pabesueshme që ky këshill ka mbledhur dhe ka mbajtur më shumë sesione për të folur për Kosovën se sa që ka bëra për Sirin, Jemenin, madje Venezuelën. Mendoj se ka probleme, sfida të jetë serioze, atje, cilat kanë nevoj për kohën dhe vëmendjen tuaj. Njerëzit atje kanë nevoj për nevojat të juaja, sikur që ne kishim dikur në Kosovë. Është e papranueshme që kjo dhomë tashmë është shëndruar në një teatr nga fqiu ynë verior. Dhe se ky forum i nderuar është bërë skenë për Serbinë që të tregoj pralla botës. Dhe tregime të shpikura, cilat as ata vetë nuk i besojnë. Pranda është e tundshme që kjo dhomë është duke u keqpërdorur dhe atë kryekëpot vetëm për konsum të mbrendshëm. Unë miku nuk ka rol në Kosovë
madje nuk ka as mandat për ta ushtruar rolin e saj. Këto sesione kanë humbur kuptimin e tyre. Në fakt, gjithë kjo çfarë po ndodh këtu është një dëshmi tjetër se Serbia nuk është e sinqert, as në qëllimet që po artikulon për të angazhuar në dialogon me Kosovën në lidhje me normalizimin e marrëdhënieve mes dy shteteve tona. Dialogu mes Kosovës dhe Serbisë nuk është dhe kur nuk do të jetë për të drejtën e Kosovës për të ekzistuar si komb i lirë. Mos ti shtrembrojmë faktet këto. 11 vite më parë, në këtë muaj, një republikë e re lindi në Evropë dhe Kosova, as sot dhe as nesër dhe as kur nuk do të negociojmë shtetësin ton, pavarësin ton. Ne dua dhe ne jemi të gatshëm të flasim për të ndërtuar marrëdhënie konstruktive si fqinj, si të barabartë. Me gjitha të, mu këtu qëndron problemi. Serbia vazhdimisht kundështon idenë që Kosova është e barabartë me të. Prandaj edhe krijojnë drama të panevojshme kudo që munden për çdo që ata i bën na shohin neve si të barabartë. Prandaj, e shohim se shumë e imponueshme, e shohim kudo, në sporte, në arte, në politikë. Sa ata kanë një refuzim të këmgullës për të na pranuar se ne jemi të barabartë. Po fundja fare është problemi Serbisë. Ajo që farë unë nuk e kuptoj është pse ne duhet të takohemi këtu kaq shpesh dhe të argëtojmë idetë e tyre për një univers paralel cilin ata vetë kanë zgjedhur të jetojnë në të. Prandaj u takon juve, antarë të kësaj dhome të rëndësishme dhe këtij këshilli, që mos t'ia mundsoni vazhdimsin e kësaj parodie. Gjithmonë, çdo ditë, Serbia vazhdon të krijojë drama artificiale për t'ju shmangur pranimit të realitetit. Ne tashmë jemi mësuar me këtë. E kanë shumë vështirë na befasojnë me absurditetet e tyre. Por, nëse ata mendojnë se mund të kushtëzojnë dialogon për na dhënë të drejtën për të ekzistuar si shtetë sovran, atëherë ata gjithsesi duhet t'i hapin sytë. Ne nuk do të ngrim ekzistencën tonë derisa Serbia ta kaloj këtë epifani dhe të jetë e vendosur që të kuptoj realitetin dhe të kuptoj dhe të pranoj Kosovën si të barabartë. Së pari, më pak se 2 muaj më parë, ne ishim mbledhur këtu për të adresuar një vendim të jetë të zakonshëm, të natyrshëm që institucionet tona ndërmorëm dhe kur ne themeluam ushtrinë tonë. Vendimi për të themeluar armatën ishte i ligjshëm, kushtetues, dhe kjo vetëm po krijonte parakushtet e një mekanizmi të sigurisë që i mundëson Kosovës që të kontribuojë dhe të jetë pjesë e aleancave të sigurisë rajonale dhe euroatlantike. Për më transformohemi nga pozicioni konsumuesve tek kontribuesit e sigurisë. Ndërsa tani, ata po kushtëzojnë vazhdimin e dialogut me menjanimin e tatimit. Të ndëruar, vendimi i qeverisë sonë për t'imponuar tatimet në mallrat e Serbisë nuk ka qenë një vendim i lehtë për ne. Por me gjithatë, pyetja që duhet ngritur është pse është marrë ky vendim? Tarifat ishin në reagim
të fushatave agresive dhe brutale të qeverisë së Serbisë kundër Kosovës. Nuk mundet dikush ta mbaj njërën dorë që ta luftojnë eksistencën tonë me gjithçka çfarë ata disponojnë, dhe dorën tjetër të pretendojnë dhe të sillen sikur janë për normalizimin e marrëdhënieve dhe marrëdhënieve të mira fshinësore me Kosovën. Gjithsesi se ka argumente të tjera ekonomike. Asnjë produkt që kishte brendin se është prodhuar në Kosovë ka mundur të kaloj në kufit e Serbisë. Asnjë produkt të Kosovës. Atëherë pse do duhej Kosova që t'ja bënte këtë të mirë, këtë favor dhe të mos sillej në mënyrë reciproke me të masa të njëjta? Tarifat nuk janë problem. Ato janë vetëm një arsyetim që ata refuzojnë të ulen të flasin me neve në tavolinë në Bruxelles. Fundja, gjithsesi, efektet ekonomike të këtyre tarifave janë minimale, sepse Serbia eksporton armë kudo në botë, madje edhe ato vendet të cilat i kanë embargo të BE-s dhe të Shteteve të Bashkuara, ndërsa vetëm BE-përsira shesi në Kosovë. Vetëm 3% të eksporteve të Serbisë janë në Kosovë. Nuk ka kurfar krize humanitare në Kosovë. E janë i vizitojnë Kosovën dhe ju do t'jeni dëshmitar të këti realiteti. Çështja kyçe është që Serbia do të shfrytëzoj çfarë do mjeti që ata mund t'a gjejnë që të shpiken dhe vazhdojnë të shpiken nëse nuk i gjejnë, vetëm për të vonuar ajo që nuk mund të evitohet. E ajo është njohja e Kosovës një shtet i lirë dhe i pavarur. Të gjitha arsyetime dhe vonesat nuk e ndryshojnë faktin që Kosova është një shtet i pavarur dhe se dialogu nuk mund të kushtëzohet me arsyetime të tilla, sepse fundja fare, Kosova ka arsye të vërteta dhe shumë të dhimbshme për të kushtëzuar këtë proces. Ne e kemi 20.000 arsye për se cilën grua veç që është dhunuar nga forcat ushtarake serbe. Ne kemi 1370 të tjera për se cilën fëmi që është vrarë në Kosovë nga forcat ushtarake serbe. Ne kemi 1600 arsye për se cilën veç e veç që akoma sot është i pagjetur. Por Kosova asnjëherë edhe për kundër gjitha këtyre nuk e ka kushtëzuar procesin e dialogut, sepse ndërtimi i Kosovës prosperuese në paqe me fshinjat, për ne është mënyra më e mirë për të nderuar sakrificën që është bërë. Ndonëse plagët tona mund të mos shërohen kur plotësisht, ne nuk do t'jemi peng i dhembjes son. Ne dëgjuam edhe përpjekje për të rishkruar histori. Ne dëgjuam në fakt ne nuk dëgjuam pendim për gjitha masakrat në Rrečak në Izbic. Luftrat në ish Jugoslavi ndodhën para syve të botës. Ne të gjithë e dim se kush janë viktimat dhe gjithashtu të gjithë e dim se kush i kreu ato krime. Ka vetëm një adres këtu, dhe ajo adres është Beogradi. UÇK nuk ka qenë kriminele, nuk ka qenë organizat kriminele dhe as terroriste, kanë qenë bura dhe gra të rinj që kanë pasur guximin dhe që të luftojnë Miloševićin dhe ne jemi krenar, shumë krenar. Në vend se ta shfrytëzojnë këtë rast që ata të pendohen dhe ta shfrytëzojnë për ndërtimin e paqes, Serbia zgjedh edhe një herë obstrukcionet.
Edhe nëse ju mbanë mangët, edhe nëse qeveria e Kosovës e suspendon tarifën sot, Serbia do të gjejë e një tjetër arsyetim për ta penguar këtë proces. Sepse cili është arsyetimi i tyre për mos zbatimin e marrëveshjeve që ne kemi arritur në Bruxelles? Cili është arsyetimi i tyre për mos zbatimin e marrëveshjes për energjinë? Për mos njohjen e diplomave, çfarë arsyetimi kanë? S'kan arsyetim, sepse vërteta, zonja dhe zotri, është se deri në atë ditë kur Serbia e njeh Kosovën si të barabart, gjithsesi, kjo pjesë e botës do të vazhdoj të jetë dëshmitare e dramave të pakuptim dhe të konfliktit. Një fundit është, për shembull, reagimi i Beogradit për vendimin ton kushtetues legjitim për Trepçen. Reagimi i Beogradit për këtë vendim ka shpalosur qasjen e vërtet neokolonialiste që Serbia ka kundrejt Kosovës. Kosova nuk do të negocioj me Beogradin për Trepçen, por asa edhe ndonjën resurs tjetër të Kosovës. Ato janë të Kosovës dhe u përkasin popullit të Kosovës. Kur vendimet për resurset tona bëheshin në Beograd, ka përfunduar gjatë kohë tashmë. Serbia duhet ta dëshiroj paqen dhe ata kanë nevojë ta duan një marrëveshje, ta kenë një marrëveshje. Por nëse duan, atëherë duhet të veprojnë, sepse qytetarët sërb në Kosovë janë ata të cilët më së shumë të përvojnë nga kjo situatë. Dhe për të mos gabuar, ka vetëm një qeveri që po ushtron presion të kata. Dhe kjo është qeveria e Beogradit dhe jo qeveria e Prishtinës. Çdo pjesëtar i komunitetit sërb të Kosovës, i cili ka guximin të mendojë ndryshe apo pavarësisht nga qeveria në Beograd, bëhet subjekt i kërcënimeve sistematike. Duke përfshirë këtu granata dore që hidhen në shtëpitë e pjesëtarëve sërb të FSK-s, deri tek arrestimi i deputetëve sërb që kanë guximin të sfidojnë qeverinë e Beogradit, Serbia s'lën gur pa rrotulluar në përpjekjet e veta për të penguar integrimin e komunitetit sërb në Kosovë, sepse Beogradi nuk kishte ata sinjal që duhet t'i mbështesë. Beogradi i shfrytëzon sërbët si një vegël për politikat destabilizuese. Dhe ne kemi parë skenaret të tilla edhe në Bosnia. Në sesionin e fundit që ishim mbledhur ne këtu, ne të gjithë kërkuam progres në hetimet për vrasjen e Oliver Ivanović. Policia Kosovës dhe mekanizmat tjerë për fuqizimin e ligjit kanë punuar shumë që këta kryes të këtyre krimeve të sillen para drejtësisë. Dhe ky është ai sulmi i Rosus e njësive speciale për cilin po fliste ky kolegu i Serbisë. Janë bërë arrestime, por pa ironi, gjithsesi i dyshuari është duke u fshehur në Serbi, dhe Serbia refuzon që ta dorëzoj atë tek autoritetet të Kosovës, dhe unë nuk do të komentoj tutje mbi këtë çështje. Ju nxirrni përfundimet e juaja se çfarë nënkupton një veprim i tillë. Zonja dhe zotri, dresa po përgatitemi a që të shënojmë 20 vjetorin e çlirimit të Kosovës, gjithsesi më duhet të reflektoj për të ardhmen, se përkundër pengesave dhe bloqeve në për rrugë, ne ngelemi të
përkushtuar, të vendosur, që të bëjmë gjithçka që ne mundemi për të arritur një paqë dhe stabilitet të qëndrueshëm. Për hir të fëmijëve tan, të sportistëve tan, të artistëve tan, shkencëtarëve tan, të cilët janë të pandashëm përkundër këtyre pengesave dhe rrethanave të tanishme, ata po te kalojnë gjithë kufit e paragjykimeve dhe i te kalojnë edhe muret e politikës për të ngritur flamurin ton kudo në përbot. Për hir të grave tona të guxishme, të cilat sfidojnë status quo-n për të transformuar normat e ndryshme shoqërore, dhe për hir të dëshmorëve, të cilët kanë bërë sakrificën më të madhe, ne jemi këtu drejt një ardhme më të mirë, edhe pse ka një rrugë të gjatë për të bërë përpara. Por unë kam aq shumë shpresë për Republikën tonë të re sot, po aq sa isha me 12 qëshor 1999, kur Kosova u çlirua nga Serbia. Antarë të ndëruar të këshili, është koha që Serbia tashmë ta çliroj vetën nga Kosova, dhe atë për hatër të paqes dhe stabilitetit në rajon. Dhe të gjithë ne duhet të tregojmë kurajo që ta përfundojmë këtë konflikt. Kosova është e gatshme. Ju faleminderit. Tash është. Faleminderit Sonjën Qitaku për deklaratën e saj. Dhe tani e fjallën antarëve të këshillit të sigurimit, të cilët të dëshirojnë të japin deklaratë. Tani